ndërsa thuaj se çdo sektor është prekur nga kriza e kundërta ka ndodhur me lehet e ndërtimit, të cilat lidhon duket se nuk njohin as krizë çmimesh, as inflacion dhe as ndalësinë të rritjes ekonomike, sidomos qyteti, kryeqyteti Tirana ka ndier një bum të leve të ndërtimit, por nga vijnë këto para dhe si po kryhen këto ndërtime? Jemi në një lidhje të drejtë për drejtë me urbaniste Doriana Musaj. Doriana, përshëndetje, faleminderit që jeni në lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Do ndjekim fillimisht një material të shkurtër dhe do të rikthehemi në temën tonë të diskutimit. Tirana po ndryshon për ditë. Mundësitë më të mëdha që ofron kryeqyteti, kryesisht për punësim, ka njohur mira qytetarë të braktisin vendlinjet e tyre dhe të zhvendosen drejt tij. Popullsia e Tiranës dhe periferive të saj po i afrohen me shpejtësi numrit të 1 milion njerëzve. Sipas Instat, në vitin 2022, Tirana numëron 990.5 mijë banor. Rritja e shpejtë e popullsisë është shoqëruar edhe me shtimin e kërkesës për banesa, që ka bërë që ndërtimi të jetë sektori mbi të cilin bazohet e gjithë rritja ekonomike e kryeqytetit. Gradualisht, Tirana po kthehet në një qytet të mbindërtuar. Instat raportoi se vetëm në 3 muajt e parë të vitit 2022, u miratuan leje për një sipërfaqje 72% më të lartë se ajo e dhënë në të njëjtën periudhë të vitit 2021. Në 3 mujorin e parë të vitit 2022, Bashkia Tiranë miratoi 112 leje të reja ndërtimi, me një sipërfaqje mbi 800.000 metër katror, thuajse dy fish krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Nga rreth 1 milion metër katror leje ndërtimi të dhëna në të gjithë vendin, 800.000 metër katror ishin në Tiranë. A është normale një rritje e tillë ndërtimeve? Ekspertët thonë se në tendencat e ndërtimit në kryeqytet ka paradokse të shumta. E para është një rritje pazakonte të çmimeve, ndonse oferta e ndërtimit është në rritje të vazhdueshme. Pyetja është kush e stimulon një kërkesë kaq të lartë për banim? Po aq paradoksale është edhe situata tjetër, se ndërsa ndërtimi dhe vlera e tij janë në zgjerim të vazhdueshëm, kredia për sektorin është në rënje. Pyetja në këtë rast është nga vijnë parat. Të shumt janë kritikët që thonë se ndërtimi kullave të larta është veç kaosit urban që krijon një shprehje e pastrimit të parave në shifra të larta. Por, mes gjithë këtyre dilemave, sektori vijon të shfaqë gërsinë e tij zhvillimore kudo në Tiranë. Pas kësaj, nuk do të ishte e tepërt të pyesim, a mos po shkojmë drejt asaj që quhet kriza e pasurive të paluajtshme? Për të gjitha këto, një përgjigje mund ta marrim nga urbanistja Doriana Musaj, e cila është e ftuara jon për të diskutuar rreth ndërtimit, pakësimit të hapësirave të gjelbërta dhe planifikimit urban të kryeqytetit. Zotja Musaj, dakord që kryeqyteti duhet zhvilluar dhe duhet të përparoj, duhet ketë më shumë lejë ndërtimi se qytetet e tjera, megjithatë Tirana e përballon dot të gjithë këtë bum ndërtimesh, a e ka kapacitetin? Kur diskutojmë, domethënë do ta diskutojmë në dy aspekte. Në aspektin territorial, pra kemi kapacitetet territoriale, si do shtrihet qyteti, dhe në aspektin pastaj mbështetës infrastrukturore. Në 2016-ën, Tirana, si kundër dhe një pjesë e mirë e qyteteve shqiptare, miratoi atë që konsiderohet plani i rregullues i qytetit, në termat e përgjithshëm, i cili ka parashikon dhe ndërton vizionin se si do ndërtohet qyteti për një afat 15 vjetor, dhe ai është parashikuar për Tiranën 2030. Një nga parametrat në indikatorët dhe gjithë vizionin që plani ndërton, ajo çfarë bie në sy është fakti që Tirana parashikohet që në vitin 2030 të ketë një kapacitet mbajtës prej 1.6 milion banorësh. Pra që në 2016-ën Tirana është parashikuar që do të dyfishohet në numër popullsie. Në këtë dimension, pra në këtë rritje të stimuluar politikisht, pra si plani është instrument politik i përdorur në këtë moment, në këtë rast nga pushteti lokal dhe ai qendror, a ka territor Tirana, dhe për këtë u miratua plani ai që u konsiderua si plani Boeri apo plani i gjelbërt i Tiranës, dhe nëse kujtojmë, dhe ka qenë një nga temat e debatit më të mëdhaja, ishte ajo që ishte pylli orbital apo pylli periferik i qytetit, që presupozonte që do të ishte dhe kufiri midis natyrës dhe qytetit. Jemi 6 vjet mbrapa dhe në fakt ky pyll është inekzistent në territor, edhe pse kemi parë disa fushata mbjellje fidanësh,
Por ajo që bie në dukje në fakt është se Tirana nuk është vetëm e gjelbërt nuk është. Çfarë qyteti sot konstatohet nga nga studimet që janë bërë është që 87% e qytetit është konsiderohet e koracuar, pra e ndërtuar. Qyteti ka zhdukur brenda sipërfaqes së vet atë që konsiderohet natyra, pra dheu, bari, pema, gjithë gjelbërimi dhe një qytet që jeton vetëm me betonin është i paqëndrueshëm. Pra nuk krijon kushtet e nevojshme për të rritur, për të jetuar cilësisht. Që ne mos kemi nivelin e smogut, që fëmijët të kenë parqe, që distancat mes punës dhe shtëpisë të jenë të shkurtuara, që trafiku të jetë mos jetë ai që është etj etj. Këto aspekte merren parasysh në atë që është ndërtimi i infrastrukturës mbështetëse. Sigurisht ne mund të densifikojmë qytetin dhe ky është vizioni i Tiranës për vitin 2030, pra një qytet kompakt ku nuk do duhet të vazhdojmë të shtrihemi pafundësisht në territor, si kundër ka ndodhur në vitet 90, që kemi këto lagjet rreth e përqarkë Tiranës të ndërtuara nga fillimi, pas Kuqani, Kamza, Kashari, Komuna Parisit dhe gjithë zonat, sepse nuk mund të vazhdojmë të shtrihemi pafundësisht, që kjo shkakton probleme të tjera, s'ka pasur plan. Po, sepse kryesisht ka qenë informal. Dhe vizioni ishte që qyteti tani të filloj të kompaktizohet, pra të jetë sa më afër strukturës bërthamës ekzistuese. Por ajo që është ngatruar këtë aspekt është që me vërtet qyteti kishte për qëllim të kompaktizoheshe, por neve jo të mbindërtoheshe. Në këtë moment që flasim, pas 6 vjetësh, rezultati i planit, i si instrument, është që ne kemi një qytet të mbingarkuar me ndërtime, i cili është në kundërshtim me infrastrukturën e vetë mbështetëse, që janë rrugët, kanalizimet e ujërave të zeza, infrastruktura pastaj e ujërave të bardha të shiut, ujësjellësi, dhe pjesa tjetër e suportit hapësirave publike. Sa herë që bie shi, ne kemi gjithmonë trafik në Tiranë, që është e pashpjegueshme dhe nuk ka pse të ndodhë, dhe kemi përmbytje të rrugëve të qytetit. Dhe kjo vjen sepse qyteti i ndërtuar në tokë, me fare prakreshje, para pak ditësh ndodhi, pra qyteti i ndërtuar mbi tokë, që janë godinat, është në konflikt me qytetin e ndërtuar nën tokë, që është infrastruktura mbështetëse. Pra infrastruktura mbështetëse është e pamjaftueshme për këto ndërtime deri tani. Infrastruktura mbështetëse është, ne kemi të trashëguar, ajo është projektuar për një qytet deri në 2000 banor. Për riparime. Ajo ka pësuar her pas here disa ndërhyrje shumë të vogla, por ajo që ka munguar çdo herë është që në momentin që neve japim leje ndërtimi, do duhet çdo herë ta shoqërojmë infrastrukturën mbështetëse. Pra kur rrisim kapacitetet në lagje të caktuara, kur nga një vila një katçe i kemi kthyer në pallate 8, 9, 10 apo 15 katçe, kjo nuk është shoqëruar me kanalizimet ujërave të zeza. Dhe kjo bën që ne të përdorim të njëjtin rrjet infrastrukturor dhe kjo krijon mbingarkesë dhe pasojat pastaj janë ato që duken dhe vijnë njëra pas tjetrës. Nga ana tjetër është sistemi rrugor. Për shumë vitesh Tirana vua nga ky nga sistemi rrugor, është tentuar dhe po punohet për të ndërtuar atë që është unaza e Tiranës, ka 33 vjet tani më ajo gjurmë, por mos thënë që është nga gjurmët më të vjetra të qytetit. Dhe ende nuk ka përfunduar as gjysma e saj. Megjithatë pyetja është a do ta zgjidhë ajo këtë konflikt që ka krijuar qyteti sot? Pasi ajo si gjurmë është e konceptuar 100 vjet më parë, ku qyteti është i projektuar në formë rrathësh, në formë sepse është monocentrik dhe zhvillimi në 100 vite ka ndryshuar Tirana nga pikpaja morfologjike është shpërhapur jo më në formë koncentrike, pra e përqendruar nga në një qendër. Dhe është tentuar që kjo të rishikohet në mënyrë të vazhdueshme nga planet, por pa i gjetur një zgjidhje. Dhe nga ana tjetër implementimi ka qenë tepër i ngadalt, pengues shpeshherë dhe kjo gjithmonë për faktorin politik i cili e ka parë gjithkohë zhvillimin e qyteteve si një projekt 4 vjeçar dhe jo si një vizion larg pamës afat gjatë për jetën e qytetarëve. Ndërkohë Zoja Musaj, një pyetje meqense po flisnim tek infrastruktura mbështetëse për qytetin e Tiranës. Çfarë opinioni keni në lidhje me korsitë dedikuara të biçikletave, të cilat në rrugët kryesore të kryeqytetit janë, por kam përshtypjen që rrjeti duhet të jetë akoma më i madh. Ndërhyrja është ajo ose qasja është ajo e dhura nga ana e bashkisë? Po, patjetër që bicikleta, pra përdorimi i mjeteve alternative për të hequr makinën nga qyteti, është gjithmonë duhet përgëzuar si instrument që përdoret në qytetet, sidomos në qytetet e reja, sidomos në metropolet ku numri i banorëve dhe përdorimi i mjeteve motorike është shumë i lartë.
Megjithatë ai vjen si, kur neve duam të zëvendësojmë makinën në qytet, projekti duhet të jetë më larg pamës. Nuk mundet që bicikleta të zëvendësoj makinën, është pamundur. Pra ajo që është transporti publik, ai i cili është prioriteti ku neve nuk kemi investuar. Dhe format alternative të transportit, një nga ato është bicikleta, por është e pamjaftueshme. Unë jam vetë përdorues biciklete në Tiranë dhe rrjeti sigurisht që ka hapur korsit dedikuara, por më shumë se ka zgjidhur, ka hapur probleme të tjera. Pra nuk është parë në kompleks, është parë thjesht si fushata të përkohshme në zonat caktuara, është tentuar dhe është lidhur deri diku si rrjet, për mos folur që cilësia është tepër e dobët dhe shpesh ka degraduar në shumë pak kohë, por nuk është parë në kompleksitet me mobilitetin e qytetit. Pra, okay, por çfarë pasojë ka kjo në atë përdorusit e mjeteve? Çfarë pasojë ka në heqjen e vendeve të parkimit ku do parkojnë makinat? Pra, qyteti është organizëm i gjallë, funksionon si i gjithë i bashkë, nuk mund të ndërhysh në një zonë pa pritur që pasoja do t'jenë në një sektor tjetër, dhe që ka ndodhur. Po, dhe në këtë rast, fatkeqësisht unë shoh që nuk janë llogaritur pasojat e ndërhyrjeve në rastin e korsive të bicikletave, dhe që janë direkt në përdorusit e mjeteve motorike, por jo vetëm, më pastaj të sigurisë publike në qarkullimin rrugor, të këmbësorit, sepse i është hequr trotuari këmbësorit, dhe të tjera që mund të vazhdojnë detaje pastaj. Po, nga ana tjetër, sipas planit urbanistik për vitin 2016, synohej që të rritej numri i popullsisë në Tiranë, çka ne qartazi evidentojmë që ka ndodhur. Po, nga ana tjetër, a është një rritje proporcionale me të gjitha ndërtimet që janë kryer? Në fakt, kjo është një nga problematika më të mëdhaja që neve kemi të paktën për 30 vjeçarin që jetojmë në pas regjimit komunist në mendimin tim, pasi në këtë moment që flasim, ne kemi një gjakderdhje të popullsisë, pra kemi rritje eksponenciale të emigrimit, popullësia jonë po largohet nga vendi, dhe nga ana tjetër, Tirana po kthehet në magnetin e thitjes së popullsisë së gjithë vendit tonë. Shofim qytetet e tëra që po braktisen dhe po shkojnë drejt krye qytetit. Dhe kjo për faktin që vizionet kombëtare janë të gjitha të lokalizuara në qendër. Pra, neve kemi kthyer dhe shndëruar të gjithë ekonominë, bazën ekonomike të vendit në ekonomi të centralizuar, tani jo më nga pikpamja e shtetit, por nga epiqendra dhe nga vendodhja. Dhe domosdoshmërisht qytetet që janë të papunë detyrohen të migrojnë dhe të vinë në Tiranë. Por nga ana tjetër, vetë Tirana është duke u zbrazur. Pra kemi ka disa shifra që janë nga studime që janë bërë, që është 17% e qytetit Tiranës ka emigruar. Kemi në rang kombëtar çdo vit 40.000 banorë që largohen. Nga ana tjetër kemi rënje të numrit të lindjeve. Ndërkohë kemi rritje të numrit të ndërtimeve. Pra kjo, këtu ka diçka që pra jemi në një paradoks pak a shumë. Absolutisht, kemi paradoks dhe jemi në nivelin e këmbanave të alarmit, pasi kjo ndes këmbanat alarmit çfarë po ndodh, pse ne po ndërtojmë dhe pse po ndërtojmë në këtë sektor, pse paraja po investohet vetëm në këtë, nëse ka kaq shumë para në qarkullim, atëherë pse nuk shpërndahet kjo në popullat, pse nuk shpërndahet në sektorë të tjerë të ekonomisë, që të mbajmë një zhvillim të qëndrueshëm të vendit, por të gjithë paranë akumulojmë në qendër dhe vetëm në sektor të dedikuar dhe sidomos vetëm në një aspekt të sektorit që është ai tregu të pasurive paluajtshme, banesave. Pse ndodh kjo, zonja Musaj? Sepse të mendosh që mund të ketë incentiva, nuk ka. Dhe investitorët gjithë preferojnë ndërtimin. Po, se në fakt janë politikat që kemi ndërtuar neve të tilla në vizion kombëtar, të cilat e çojnë dhe stimulojnë që paraja të shkojnë në këtë aspekt. Nga ana tjetër, sektori i ndërtimit është sektori më i shpejtë i qarkullimit dhe pastrimit parave, sepse return back-un, pra fitimin, e ka shumë të shpejtë në kohë. Nëse për të mbjellur një plantacion me ullinj, do të duhen që t'i marrësh të ardhurat në mënyrë të vazhdueshme, konstante dhe në rritje progresive të ngadalt, në 10, 15 apo 20 vjet, sektori ndërtimit t'i kthen paratë mbrapsh në 2 maksimumi 3, 4 vjet në rastet e objekteve shumë të mëdha. Pra, ti e hedh paranë, e kapitalizon, e 3, 4, 5 fishon investimin dhe të kthehet paraja mbrapsh. Dhe kjo është forma më e shpejtë e qarkullimit të parasë,
Dhe në rastin e Shqipërisë, sipas raporteve dhe gjithë raporteve të sidomos të organizatave ndërkombëtare, kemi të bëjmë me një pastrim paraje që ka kapur shifra 240 milion euro nga viti 2017 në 2019, në mos gaboj. Kemi The Economist i cili ka ngritur këmbën alarmi duke thënë që 67% e vlerës së transaksioneve të imobiliare, po, pra të tregut pasurisë paluajtshme, është paraja gri, pra po shërben për pastrimin e parave, 67%, pra jemi në shifra shumë të larta të futjes së një paras shumë në sasi shumë të mëdha dhe qarkullon në mënyrë shumë të shpejtë. Kjo për faktin që në mënyrën se si e shofun, ka një klet, ka një stimulim ose më saktë një lehtësim në këtë sektor, pasi nuk kërkohet deklarimi i parave, pra nuk kërkohet garanci bankare, nuk kërkohet garanci bankare. Pra kushdo në Shqipëri mund të hapi një firmë ndërtimi, mjafton të plotësoj kriteret e QKR-s, pra të ketë një inxhinier, një arkitekt, ketë një seli, një zyrë, dhe edhe pa patur para, pra kapital të mjaftushim që ta përfundoj ndërtimin, mjafton që të ketë para ai sa të paguaj taksën e ndikimit të infrastrukturë, që në rastin e Tiranës është 9%, dhe pastaj shteti nuk kërkon se ku ti i gjen paratë për të ndërtuar. Dhe zakonisht gjithmonë në Shqipëri ka ndodhur kjo gjë dhe vazhdon dot që ndërtuesit e justifikojnë investimin nëpërmjet shitjeve apo prenotimeve paraprake, pra nga prenotimet, ato investojnë paranë dhe vazhdojnë ndërtimin. Dhe kjo është formë lehtësuese, pasi kushdo mund të hapë një firmë ndërtimi ndërtoj. Zonja Musaj, ju si e shpjegoni faktin që pavarësisht që rritet oferta e ndërtimit, në pot një të mënyrë rriten edhe çmimet e banesave? Në një kohë normale duhet ndodhte e kundërta. Duhet ndodhte po, sipas parimeve të ekonomisë duhet ndodhte e kundërta. Po, që këtu ka që kërkuar është Tirana. Kjo është skeme. Po largohen. Jo, kjo është kjo është e paqëndrueshme si skem nga aspekti ekonomik dhe i zhvillimit. Është e paqëndrueshme. Është kjo është rënë konsiderohet si skem piramidale. Pra kur oferta dhe kërkesa nuk janë në raport të drejtë për drejtë dhe kërkesa matet në mënyrë direkte nga rritja e numrit popullsisë, nga rritja e numrit të lindjeve, nga rritja e të ardhurave për familje, dhe ne nuk kemi rritje të ardhurash, nuk kemi rritje pagash, nuk kemi rritje kapitali familjar. Dhe ajo që unë kam parë që është justifikuar se kush i pyetja ime është kush i blen këto apartamente. Pasi sa kohë shqiptarët nuk kanë para ose nëse kanë në pakic, kanë shitur një apartament në një qytet tjetër dhe transferohen në Tiranë, është e pamjaftueshme që një apartament është 1/3 e çmimit apo 1/5 e çmimit në qytetet e tjera, atyre detyrohen të futen në sektorin bankar. Po nga ana tjetër bankat janë të kurur në dhënien e kredive dhe kur sektori bankar fillon të bëjë hapa mbrapa, kjo tregon që ky lloj investimi, pra ky lloj sektori është i paqëndrueshëm. Banka është ajo e cila është maci lakmusi kryesor për të matur nëse ka qëndrueshmëri, po, nëse ky sektor ka rrezikshmëri të kolapsojë apo jo. Dhe bankat këtu janë shumë të ngurta dhe kjo duhet të ngrejë alarmin normalisht nga ana e qeverisë për të këqyrur sepse dhe si po zhvillohet. Por nga ana tjetër shohim që qeveria po e stimulon këtë sektor. Dhe për shembull në rast në kohë me që ju e përmendën në kronik, në kohë krize ku ne jemi, janë zhvilluar njësër protestash për të mbështetur qytetarin nëpërmjet heqjes së TVSH-s apo uljes së paketave për të lehtësuar këtë kohë krize. Dhe mendim të drejtë për drejtë. Edhe me incentiva, po të ndihmoj sektorin e bujqësisë, pra të ndihmoj sektor të tjerë, por jo, shohim që qeveria nuk ndihmon asnjë sektor përveç atit ndërtimit. Dhe kemi në të rast incentivim pra mbështetje ekonomike në sektorin e ndërtimit përsa i përket punëve publike. Ndërkohë emergjenca e familjeve shqiptare është tek jeta e përditshme, është tek mirëqenia, është tek pamundësia për të siguruar ushqimin e përditshëm për gjithë muajin në mënyrë të vazhdueshme, për vlerë librat për fëmijë. Nuk është tek punët publike. Në këtë moment krize botërore, punët publike si investimet strategjike apo gjitha të tjerat nuk janë emergjente. Emergjente është qëndrueshmëria, siguria dhe uria dhe ekonomia janë ato që shkaktojnë krizat të cilat shkatrojnë atë që është stabiliteti jonë dhe paqa.
sepse është ekonomia, por ra ekonomia familjare, rriten rritet krimi, rriten vjedhjet dhe ka rritjet në këto indikatorëve, po. Sektor të problematik. Pastaj shkojnë të gjitha seri. Po shohim që është rritur numri i vjedhjeve, është rritur numri i krimit në familje dhe kjo është gjithë nga aspekti ekonomik, është ekonomia ajo që. Që është një faktor kryesor të ekonomisë së familjes. Në makro, ekonomia shqiptare, por ekonomia e çdo familje. Ndërkohë, Doriana, përsa i përket hapësirave të gjelbërta, ju e përmendët pak në fjalën tuaj që Tirana po betonizohet. Kemi ende shpresa për të pasur në përfundim të planit urbanistik 2030 hapësira të gjelbërta mbase në pole të caktuara rreth e rrotull qytetit? Jemi në një situatë shumë problematike në fakt qytetit, siç e thash 87% e qytetit është korracuar dhe ne shohim çdo ditë fatkeqësisht që zonat të cilat janë ende potenciale për t'i lënë disi frym qytetit, që janë ato vlojshme vjetrat banimit. Shohim pallate brenda pallateve. Pra kjo është e paqëndrueshme dhe hapësira e gjelbërt nuk është thjesht një terminologji dhe thjesht për dekor. Është parë që kjo përdoret në formën e për estetik. Domethënë hapësira e gjelbër në fakt nuk ka funksionin estetik në qytet. Hapësira e gjelbër ose hapësira publike, më saktë, të themi hapësira publike, se është më e madhe se ajo e gjelbër, është raporti midis të ndërtuarës dhe boshit. Dhe boshi në qytet është pikërisht diellëzimi, është ajri, është qarkullimi i smogut. Dendësimi dhe zhdukja e këtyre hapësirave bën që neve smogut na rrijë në qytet. Dhe neve mos qarkulloj qytetit. Dhe kjo ka ndodhur, janë prishur koridoret e ajrit. Nga ana tjetër, nuk kemi shtim të sipërfaqeve të gjelbërta, qoftë edhe pemëve të larta. Edhe në pallatet e reja nuk shohim, edhe pse ka instrumenta ligji, pra normativa ka parashikuar instrumenta ku mund të patjetër, ku mund të mos ndërtohet kudo. Dhe jo vetëm të mos ndërtohet kudo, por edhe ai që ka pronën të ketë mundësi të mos i hiqet e drejta për ta zhvilluar. Janë instrumenta të parashikuar që në ligjin e 2009-s dhe në ligjin aktual të 2014-s kemi instrumentin e transferimit të së drejtës së pronësisë, që nuk është aplikuar asnjëherë në diënin tim në asnjë qytet të Shqipërisë. Ai si instrument është pikërisht për të siguruar qytetit zona të cilat i duhen qytetit të mos ndërtohen. Ku thuhet që kjo zonë do rrit park. Edhe pse ka një pronë private, nuk i hiqet e drejta pronarit për ta zhvilluar, por thjesht ai nuk e zhvillon aty, por i transferohet në një zonë tjetër të qytetit me të njëjtat shifra, pra kjo është që nga të mbase dhe vlera e pronës. Dhe ndërkohë këto instrumenta janë dhe nuk përdoren nga ana e pushtetit lokal, dhe kjo është shumë e gabuar. Nga ana tjetër kemi një plan i cili e ka lënë e trajton qytetin tabula rasa, ku si një telajo e bardh, po shkatrojmë qytetin e ekzistues dhe po rindërtojmë çdo gjë, por nuk po e bëjmë më mirë, por kundrazi, po e bëjmë më keq. Dhe kjo çdo ditë pasojat po rriten. Ajo që duhet bërë hapësirat e gjelbërta është që është nuk është naive të thuhet, por duhet ndaluar ndërtimi. Në kjo është vetëm një ndaluar ndërtimi jo në princip për të ndaluar zhvillimin, por për të ndaluar pas 6 viteve implementim të një plani i cili ka sjellë këto pasoja negative. Po marrim sikur nuk e dinim se çfarë do ndodhte, edhe pse të gjitha janë paralajmëruar që në pamiratuar planin nga ekspertët. Tani e kemi parë. Por sot jemi para faktit. Tani mos e çojmë deri në 2030-ën që mos kemi më pikë, jemi në një pikë që mund ta kthejmë, mund ta përmbysim situatën. A jemi në një pikë që mund ta shpëtojmë qytetin? Situatën? Që mund ta shpëtojmë Tiranën? Po, jemi akoma në një pikë që mund ta shpëtojmë Tiranën, por çdo ditë që kalon dhe me shifrat ju dhat, nëse vazhdojmë me shumë fishim të leve ndërtimit çdo 3 mujar, pika 0, pika e kthimit do jetë e pakthyeshme në një moment. Domethënë qyteti pastaj do fillojë të kthehet mbrapsht, të përmbyset e gjithë skema dhe do kemi një qytet i cili do bëhet i pajetueshëm dhe kjo pastaj ka pasoja shumë herë më të mëdha të cilat dalin jashtë kontrollit. Po. Zonja Musaj, duke qenë se tendenca për të ndërtuar sa më shumë mbase vion edhe të jetja, është kjo kërkesa e qytetarëve. Mbase do duheshin politika shtetërore që këtë ta orientojnë në zona rurale. Po, patjetër. Që në mos për të ndaluar, atëherë për të riorientuar.
Kjo është një nga debatet më të mëdhaja për ta shpërhapur qytetin në territor apo për ta mbajtur në një territor të konsoliduar. Dhe shpërhapja në territor është një temë e cila në fakt do ta arrisë problematikën, nuk është se do ta zgjidhë. Pra nuk e bëjmë dot më të qëndrueshëm zhvillimin nëse ne fillojmë hapemi drejt Farkës apo drejt Paskuqanit dhe vazhdojmë shtrihemi në territor dhe ham territor pa fund. Që realisht po hapen. Çdo herë që ne veshtrihemi në territor, po në fakt po ndodh dhe nuk duhet të ndodh në atë formë, por çdo herë do duhet pastaj neve të sigurojmë rrugën, infrastrukturën, shkollat, shërbimet. Pra shtrirja në territor e zmadhon problemin, nuk e zvoglon problemin. Ajo që është neve duhet të krijojmë, duhet të dhe i kemi mundësitë që të ekuilibrojmë ato që janë pilarët e një zhvillimi qëndrueshëm, që janë katër, që është aspekti ekonomik, aspekti mjedisor, ai social dhe ai kulturor. Nëse ne arrim të vendosim balanca midis këtyre katër indikatorëve, katër pilarëve kryesorë të zhvillimit, të cilat nuk i kemi, dhe mos i japim prioritet vetëm ekonomisë, siç ka ndodhur këtë rast, atëherë ne mund ta mbajmë qytetin edhe të zhvillohet, por dhe të zhvillohet në mënyrë qëndrueshme. Pasi qyteti ka potenciale për të zhvilluar në mënyrë qëndrueshme, por për këtë do duhem përfshirë së pari aspekti mjedisor, pra të kemi aty ku ndërtojmë objekte, të kemi edhe mjedisin, pra të kemi edhe hapsirën publike, të kemi edhe parkun, të kemi edhe gjelbërimin, të kemi të respektojmë vijat e ujit që janë lumenjt, që të integrojmë ato brenda zonave të zhvillimit. Pastaj kemi aspektin shoqëror që është qytetari. Ne kemi një përjashtim në vendimarrjet qytetarit në të gjitha hapat e miratimit dhe më pas implementimit të planit të Tiranës dhe jo vetëm. Qytetari në legjislacionin shqiptar dhe në mënyrën se si është përdorur si instrument plani, është vetëm spektator. Pra, ne kemi parë disa dëgjesa konsultimet publike, dëgjesat bëhen realisht, por zëri nuk zgjohet. To janë, po dhe ato, unë jam shumë skeptike, dhe ato kam parë që janë fiktive, por nuk mjafton të dëgjosh qytetarët. Qytetari duhet jetë aktiv, duhet jetë pjesëmarrës në vendim, pasi duhet të ndaloj koha kur asnjë planifikues, asnjë urbanist, asnjë teknokrat, dhe aqë më pak një politikan, nuk mundet që nga zyra të ketë aftësi të projektoj qytetin për njerëzit, pa përfshirë njeriu në pjesë të vendimarrjes, në përditshmërinë e vet. Në zona të caktuar, pasi dhe çfarë do të thotë kjo? Nuk mund të bëjmë të njëjtin qytet në Elbasan sikundër ndërtojmë në Tiranë. Ne po shohim që po ndërtohet kudo njësoj. Ne po shohim të njëjtat sheshe në gjithë Shqipërinë, kemi të njëjtat studio projektimi që projektojnë të njëjtat sheshe. Por përmeti nuk ka të njëjtën kulturë me Vlorën. Sikundër Vlora nuk ka të njëjtën kulturë me Shkodrën. Të gjitha qytetet e jona ne kemi diversitet kulturor, por që të marrësh parasysh aspektin kulturor duhet përfshi qytetarin në mënyrë që ajo që të jetë e qëndrueshme, që qytetari të mos e prish, të mos e shkatroj, por ta integroj investimin brenda jetës vet, duhet të jetë pjesë e atij, duhet të japi pjesë të kulturës së vet lokale në këtë rast. Pa. Që janë mikrokulturat e vogla që japin dhe pastaj duhet të jetë pjesë e vendimarrjes. A i ka pyetur dikush qytetarët e Tiranës, a duan të hiqen hapësirat e gjelbërta brenda bllokeve të banimit? Askush. Përkundrazi, kemi qytetarë që protestojnë për këtë gjë dhe ignorohen. Përjashtimi i qytetarit është një nga arsyet kryesore për të çuar drejt një zhvillimi të paqëndrueshëm. Mjafton vetëm kaq për të thënë që neve po ndërtojmë në mënyrë të paqëndrueshme një zhvillim i cili do na kthehet si bumerang dhe po na kthehet. Shqipëria nga ana tjetër është pjesë e një sër konventave ndërkombëtare për të hyrë tek të drejtat më pas, të cilat e detyron shtetin shqiptar ta përfshi banorin si pjesëmarrës në vendimarrje, dhe Shqipëria nuk e bën këtë gjë. Çdo herë që kjo ndodh, neve shkelim të drejtat themelore të njerëzve, të qytetarëve tan. Dhe gjitha këto kthehen mbrapsht. Dhe kjo sigurisht vjen nga një vizion, mungesë e vizioni sigurisht politik. Si që thashtë të projektojmë fatkeqësisht për 4 vite, e shohim shumë gusht. Dhe duhet të fillojmë të ndryshojmë mënyrën se si i qasemi politikave dhe qytetit, dhe sidomos raportit dhe roli i qytetarit, në mënyrë që të kemi mundësi që ta kthejmë situatën në favorin e qytetarëve, në fund ditës ne gjithë banojmë këtu, edhe ato politikanë të cilat sot kanë pushtet, nesër do jenë qytetarë si gjithë ne, do vazhdojnë të jetojnë aty ku do jetojmë gjithë ne, kështu që është diçka që duhet të jetë integruese dhe bashkëpunuese
që të kemi mundësi që të ndërtojmë qytetit për të ardhmen dhe për qeverisë. Po pa tjetër, dhe ky është qëllimi në fund të ditës, ne të projektojmë qytetin për të vazhduar dhe për të jetuar në mënyrë integrale, për të ulur kriminalitetin, pra të gjitha planifikimi integruar ka pasoja të jashtëzakonshme pozitive, shkon deri tek ulja e dhunës në qytet, ulja e krimit në qytet, ulja e aksidenteve, më pas tek vetë mirëqenia, tek vetë cilësia e jetesës, tek impakti që ka pastaj tek deri ke edukimi. Duhem përfshirë njerëzit, fëmijët, nuk janë bërë disa fushata, por janë thjesht propagandistike. Nuk mjafton thjesht propaganda, nuk pimë ujë. Jemi në kushte alarmante për sa i përket sidomos, nëse kemi një plan i cili thotë gjysma e popullsisë, më shumë se gjysma e popullsisë në vendi do jetojnë në njëjtin habitat, në njëjtin qytet, atëherë si do jetojnë këto 1.600.000 banorë, si do bashkëjetojnë me njëri tjetrin. Këto janë pyetjet e cilat secili nga ne mund duhet i bëjmë me veten, në fakt, dhe duhet ngritur kërkesa llogarisë ndaj pushtetit lokal, që në këtë rast është ai i cili po stimulon dhe po jep to leje ndërtimi dhe po është nxitësi kryesor drejt paqëndrueshmërisë që po shkakton qytet në opinionin tim. Dhe në fund për ta mbyllur ekziston ende me çka ju thatë një fije shpresë për ta shpëtuar Tiranën nga kaosi. Po, jemi në momente që Tirana, si thash, ka potenciale dhe ajo që është që mua më jep më shumë shpresë është që qytetari është ndërgjegjësuar. Nuk po të kthehemi 5 vite mbrapa, ka ndodhur një sër ngjarjesh vitet e fundit, ka ndodhur një sër lëvizje qytetare, të cilët kanë filluar të reagojnë dhe kuptojnë që nëpërmjet reagimit do mund të dhe po shtrojnë edhe presion. Të futen pjesëmarrës. Dhe duhet rritur presioni, absolutisht duhet rritur presioni, sepse është vetëm një formë se në fund të ditës është qytetaria i cili duhet vendosi për të ardhmen e banesës vet, lagjes vet, të zonës ku jeton, të shkollës së fëmijëve, të parqeve ku do bëhen. Nuk mund t'ja delegoj më në mënyrë absolute vendimarrje një personi të vetëm apo qoftë edhe 5 personave apo qoftë vetëm ekspertëve. Qytetari duhet të kërkojë patjetër rolin e vet kushtetues në të gjitha hapat dhe kjo duhet kërkuar dhe jemi një vit para zgjedhjeve dhe është periudha më e mirë për gjithë qytetarët që këtë periudhë elektorale të rrisin presionin ndaj pushtetit lokal në mënyrë me qëllimin e vetëm në fund të ditës për të përmirësuar nivelin e jetesës në qytet, të vetes, familjarëve, fëmijëve dhe të ulim sa më shumë dhe kjo mund të jetë një nga pasoja që të ulim sa më shumë atë që është gjakderdhja e popullsisë për të ikur. Pasi njerëzit një nga arsyet që ikin është sepse nuk jetojnë cilësisht, është jeta në këtë unë në këtë moment nuk jam në Shqipëri dhe e di se çfarë do të thotë të jetosh në një qytet pa kaos, pa zhurmë, pa pislëk, pa plera. Në shumë mirë. Një nga pa në fakt buri, zonja Musaj, dhe është shumë e lehtë për tu arritur, po. Një nga argumentet që artikulohet shpesh është se Tirana është edhe një qendër zyrash apo supermarketsh të mëdhenj që vijnë nga jashtë dhe bazohen këtu. Po, në të vërtetë, po të shohësh të dhënat e Instat, vizitat me qëllim me biznesi në vendin tonë, jo vetëm që janë rënje, po zë një aspekt shumë të vogël dhe ne jetojmë në kryqëzitet çdo ditë. Edhe një vëzhgim i jonë i vlen për ta parë që nuk është se po shpërthejnë supermarketet e huaj që po bazohen në kryeqytet për jashtuar call centerave, domethënë. Po, biznesi është maksimi i mirë, është katalizator për të kuptuar a ja vlen të investosh aty dhe një biznesmen normalisht shef se si, sa ishë ndryshëm është investimi, si janë politikat urbane, si janë politikat lokale, qovë dhe cilësia, dhe më të sielësh të investosh para me miliona dhe të sielësh për shumë një filial të një zyra apo të një biznesi të huaj për ta sielë në Shqipëri, normalisht ato duan që ndryshmëri nga gjitha aspektet sociale, kulturore dhe më pas politikave fiskale. Neve nuk kemi, jemi të paqëndrueshëm akoma, vendi është në krizat vazhdueshme, një pas njëshme, dhe kjo bën që biznesmenët të rrinë largë. Si kundër, shohim që nuk ka, për shembull, është propaganduar si kundër për bizneset dhe për turistët. Oh. Që turistët dhe nuk kemi në fakt, nuk kemi investime në sektorin turistik përsa i përket investitorve të huaj. Neve pretendojmë që po bëjmë kulla në qendër, po shkatrojmë teatro,
shkatruam teatrin, shkatruam stadiumin, shkatruam maternitetin, po shkatrojmë gjithë vilat e Tiranës në emër të turizmit. Në fakt, turisti nuk vjen për të parë kullat në Tiranë. Turisti vjen për të parë aq më tepër, po kulla ka kudo. Kulla është një kulla pallati, nuk janë një gjë që e kemi shpikur në shqiptarë, dhe po e vëmë në përpara apo po shohim kaluar, pra pasurinë kulturore apo historike që kemi. Po, autentike të vet vendit ku po shkojnë. Eksakt, ato vinë të marrin çfarë ti ke për të ofruar ndryshe nga një vend tjetër. Nuk mund të vinë një orkestër dhe ti t'i tregosh kullat e Tiranës, se është çesharake, ta mendosh. Domethënë është shumë naive. Por është edhe një qasje që nuk ka, është jo vizionare. Do të thënë kjo është prandaj dhe justifikohet thjesht me qëllim pastrim parash, pasi nga gjitha drejtimet që mund ta shohim pse ndërtohen kulla në Tiranë nuk kanë kuptim. Në aspektin turistik nuk kanë sens, në aspektin e biznesit nuk kanë nuk ka indikator, nuk e masim dot. Shohim që kullat janë bosh. Thuhet që do vi ky, do vi ai, do vin hotele, në fakt nuk ka ardhas kush dhe nuk ka për të ardhur, nuk duket të ketë njerëj të vitë investojë me miliona. Në Tiranë. Pra, turisti, ne shohim vetëm ato grupe, nuk mund të presim edhe nga turisti i cili vjen me grupe këto agjencit, për shembull, që vinë nga Polonia, vinë grupe turistësh, që vinë 3-4, nuk është ky turizmi, mjafton të shkojmë në Itali, mjafton të shkojmë në Spanjë, dhe të shohim që nuk është ky turizmi, është kaq e thjeshtë. Shqipëria ka potenciale shumë të mëdhaja për të thitur, dhe në fakt, potenciali më të madh turistik e ka në Alpe, e ka në Përlumenjë, e ka në zonat e thella, e ka në fshatra, e ka në qyteza, e ka në Gjirokastër, e ka në Butrint, nuk e ka në Tiranë, nuk e ka tek kullat, nuk vjen njëri për të parë as porte, as aeroporte, as kulla. Njerëzit vinë për të provuar çfarë ke për të ofruar, për të parë traditën, tuaj të vinë për mikpritjen e shqiptarëve, dhe ndërkohë ai që është investimi më i madh që ne duhet bëjmë janë pikërisht njerëzit. Duhet i mbajmë njerëzit aty ku kanë rrënjët, në mënyrë që nëpërmjet këtyre rrënjëve ato të kenë mundësi të ofrojnë të gjithë çfarë neve si popull kemi trashëguar, dhe ky është turizmi dhe shtohuaj për këtë vit. Dhe të zhvillojnë aty ku janë. Mikpritjen. Absolutisht, dhe në fakt njerëzit nuk duan të lëvizin, nuk do njëri të lëvizin nga zona ku është rritur, ku ka rënjë, ku ka familje, ku ka tokën, ku ka bagtin. Patjetër. Por nëse ti shkon dhe i heq lumenjt dhe i fut në përtuba dhe i vret komplet ardhurat e blegtorisë, normalisht ai detyrohet të lëvizë në qytet, se ti i ke prerë burimin e jetesës. Dhe shohim për shkakun që kemi shumë protesta të banorëve në zonat periferike të tona, që janë kryesisht zona malore, që protestojnë vazhdimisht për hecet që po ndërtohen, i hiqet burimi, edhe vijat e ujit më të vogla ne po i fusim për tuba. Kjo prish atë që është ekuilibri dhe qëndrueshmëria që kanë këto zona në aspektin e zhvillimit rural dhe më pas në tërheqjen e turistëve. Dhe ka një përpjekje tërësisht të pavarur, të pambështetur nga shteti, pikërisht në këto zona të cilët po mundohen që ta mbajnë dhe ta sjellin, ta tërheqin turistin, dhe është komplet, po duhet mbështetur, është absolutisht duhet mbështetur, aty është pasuria jo më e madhe, pasuria më e madhe janë gjithmonë njerëzit, nuk janë godinat. Godinat janë thjesht material, është diçka që ne ndërtojmë në funksionin tonë, po jo e kundërta. Këtu është përmbysur skema dhe kjo është e gabuar dhe pastaj kjo përdoret e gjitha në të kundërt dhe po na kthehet si bumerang dhe duhet përthyer dhe sigurisht këtë duhet është politika që e bën, sepse ajo ka instrumentat. Por ai që vendos çfarë lloj politike neve duhet kemi është vetëm qytetari. Ai e ka fjalën e fundit gjithmonë.